Sëmundja Mbretit Charles u kap në fillesat e saj, deklaroi kryeministri britanik Rishi Sunak, teksa i uroi monarkut shërim të plot. Mbretit Charles, 75 vjeç, po përballet me trajtim për kancerin, pasi mori një diagnozë tronditëse gjatë shtrimit të fundit në spital për shkak të prostatës së zmadhuar. Ai shtyu të gjitha detyrimet e tij publike dhe filloi kujdesin mjekësor në Londër, në mbikëqyrjen e ekipit të tij të specializuar të mjekëve. Sunak tha se ai mbeti tronditur dhe i trishtuar kur ju tha për diagnozën. Kryeministri britanik u shpreh për BBC-n se të gjitha mendimet janë me të dhe familjen e mbretit. Fatmirësisht kjo është kapur herët, deklaroi Sunak, teksa shpresonte që mbreti Charles të marrë trajtimin që nevojitet dhe të shërohet plotësisht. Unë sigurisht që jam në kontakt të rregullt me të dhe do të vazhdoj të komunikoj me të si normalisht, u shpreh kreu i ekzekutivit të Britanisë së Madhe. Buckingham Palace njoftoi të hënën në mbrëmje se mbreti Charles, i cili mori fronin 17 muaj më parë, ishte me kancer. Familja mbretërore ka kërkuar privatësi për gjendjen shëndetësore të monarkut britanik.